Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona, sot do të përgatisim bashkë një ëmbëlsirë super të shijshme, tart me marmalat molle. Kjo është një ndër ato ëmbëlsira të dashur miq që kur e servirni një herë, fëmijët ua kërkojnë sërish. Del shumë e shijshme, ka një brum I cili shkërmoqet në gojë, dhe është një ndër ëmbëlsirat që përgatitet më kollaj nga të gjitha. Kësaj radhe do t'ju tregoj një lloj brumi tarti I cili nuk ju lodh fare. Ruan formën perfekt, pra me të mund të bëni dekorime tarte nga më të ndryshmet. Është një brum I atill që nuk ka nevojë për frigorifer. Do ta përgatisim në moment, do ta hapim në moment, do ta mbushim me reçelin tuaj të preferuar dhe do ta pjekim. Me këtë brum mund të bëni dhe mini tarta të mbushura me reçel, edhe këto dalin super të dashur miq. Unë këto 4 cop mini tarta I bëra me pjesën e brumit që më mbeti, thjesht për t'ua treguar juve si ide. Nëse dhe ju keni një kallëp cupcake të tillë, siç kam dhe unë, këtë lloj brumi mund ta përdorni dhe duke bërë mini tarta të vogla të mbushura me çfarë reçeli të dëshironi. Edhe në këtë mënyrë dalin super të shijshme të dashur miq. Pra për sa I përket modelit, jeni të lirë të veproni sipas dëshirës. Le të fillojmë nga puna. Për brumin e kësaj tarte të dashur miq do të përdorim 120 gram gjalp në temperaturë dhome, 120 ml vaj, një kokë rrez, miell, një seshte, një fryrës për ëmbëlsira, 2 lugë kos dhe 2 lugë uthull. Kësaj radhe do të përdorim sheqer normal dhe për këtë arsye punën do ta fillojmë nga të lëngshmet që sheqeri mos na mbetet kokriza në brumin e tartit. Pra në një end thyem vezën dhe I shtojmë 4 lugë sheqer normal. I shtojmë 2 lugë kos, I shtojmë gjithashtu 2 lugë uthull sepse uthulla bën që brumi të jetë më I shkrifët. I trazojmë mirë këta përbërës derisa kokrizat e sheqerit të shkrihen, pra që mos të dallohen në brumin e tartës. Në përgjithësi për brumin e tartave përdoret kryesisht sheqer pluhur të dashur miq, por jo të gjithëve në shtëpi mund t'ju gjendet sheqer pluhur, për këtë arsye, kësaj radhe e kam bërë me sheqer normal, edhe juve do ta keni më të thjeshtë për ta përgatitur. I shtojmë 3 lugë një seshte, dhe në këtë pikë I shtojmë vajin dhe gjalpin e butë në temperaturë ambienti. Me një gotë 250 ml do të masim 2 gota miell, por çdo miell apo çdo produkt është I ndryshëm në varësi të madhësisë së vezës që ju keni përdorur, në varësi të llojit të kosit që ju do të përdorni. Sasia e miellit mund të ndryshojë pak të dashur miq, gjithsesi ju do ta shtoni kontrolluar. Shtojmë njëherë si fillim gotën e parë, I shtojmë gjithashtu dhe baking powder, pra fryrësin për ëmbëlsira, fryrës keku, dhe e trazojmë mirë me dorë. Gotën e dytë e shtojmë kontrolluar në varësi të brumit që kemi formuar. Siç e shikoni të dashur miq, brumi është akoma I butë dhe për këtë arsye unë kam shtuar dhe 2 lugë miell të tjera për ta forcuar pak më tepër. Brumi nuk duhet të jetë I atill që ju kur ta merrni në dorë t'ju thërmohet, pra mos ta ruaj formën, por të bjerë sikur është një rër e lagësht, pra duhet që të jetë në atë konsistencë që kur ju jepni një formë si rrumbullake apo çfarëdo lloj forme të shregullt, ta ruaj formën, pra ta mbaj veten, mos të këputet dhe të bjerë sikur është rër e njom. Pra masa është e butë, por e ruan formën dhe nuk ngjit në përduar. Nëse masa ka ardhur në këtë gjendje, është okay. Pra në këtë pikë mund t'i japim formën që dëshirojmë për çfarëdo lloj tarti. Si që thash dhe në fillim, këtë lloj brumi nuk do ta vendosim në frigorifer për të forcuar, ky lloj brumi përdoret direkt.
Për ne gratë është një lehtësi pune, sepse ne duam që të kënaqin fëmijët tanë me një ëmbëlsirë, por nuk është se kemi shumë kohë. Pra nuk duam zahmete me pritje në frigorifer apo me ardhje. Pra për ne kjo lloj ëmbëlsire është një lehtësi pune, sepse përgatitet shumë shpejt. Sa po ta zëm brumin, do të fillojmë direkt ta mbushim dhe ta fusim në furrë. Për këtë tartë dashur miq, kësaj radhe do të përdor marmalat molle. Ju jeni të lirë ta përgatisni me çfarëdo lloj receli që keni në shtëpi. Kjo lloj marmalate del fantastike të dashur miq, ka një konsistencë super që mund të ngjyhet sipër bukës, është goxha kompakte, është fiksi ajo marmalata që shitej dikur nëpër markete. Nëse jeni të interesuar për këtë lloj recete, mund të më shkruani në komentet më poshtë dhe unë së shpejti do t'ua sjell. Me këtë sasi brumi mund të përgatisni dhe një tepsi pak më të madhe se sa kjo të dashur miq, sepse mua një pjesë brumi më teproi dhe siç ua tregova në fillim, me atë pjesë kam përgatitur 4 tarta të vogla të mbushura në kallëpin e cupcake. Për punën e hapjes së brumit të tartit, kam marrë disa mesazhe nga ju që o lona na sill një recetë sepse kemi hasur vështirësi me hapjen e brumit të tartës. Ky lloj brumi të dashur miq nuk ka nevojë fare që ju të përdorni një oklava për ta hapur, nuk ka nevojë që të përdorni frigoriferin për ta ruajtur. Pra, ky brum hapet me dorë në çfarëdo lloj kallëpi që ju keni. Si që shikoni, pasi e kam gjeshur mirë në fundin e kallëpit, nuk kam përdor razgot as ndonjë enë tjetër. Thjesht e kam gjeshur me dorë, kam krijuar me gisht formën anësore duke e ngjeshur atë në kallëp dhe i kam shtuar marmalatën e mollës. Si që shikoni, marmalata e mollës është goxha kompakte të dashur miq. Para se t'i shtojmë reçelin, mund t'i shponi një 2-3 brima me thik apo me pirun të dashur miq. Kjo do të bëjë që masa gjatë pjekjes mos të fryhet nga poshtë. E kam shtruar, e kam mbushur mirë dhe me marmalatën e mollës dhe përsipër i kam bërë disa forma me zemër. Përsipër jeni të lirë ta bëni sipas dëshirës të dashur miq, mund t'i hidhni dhe copëza. Nga masa që ju tepron, mund t'ja hidhni dhe copëza brumi në formë të shrregullt përsipër dhe në atë mënyrë prap del shumë e shijshme. Unë kësaj radhe ju kam bërë disa forma që ju të shikoni që ky brum, edhe nëse i japin forma, e ruan formën të dashur miq. Si gjatë përgatitjes, pra nga kallëpi format dalin shumë kollaj, edhe gjatë pjekjes format e ruajnë formën e tyre, pra nuk janë prishur. Me këtë lloj brumi të dashur miq, mund të bëni dhe kurabie, t'u jepni forma të ndryshme, t'i fusni në furrë dhe t'i piqni. Edhe si kurabie dalin shumë të mira. Vetëm se kurabiet, se do t'jenë të holla, duhet i piqni pak më pak. E dini, e keni parasysh vetë që kurabiet më shumë se 15 minuta nuk piqen. Ky është pra të dashur miq dhe rezultati final. E fusim në furrë për ta pjekur me 180 gradë me temperaturën që piqni zakonisht kekun për 20, maksimumi 25 minuta. Varet edhe nga lloji i recelit që keni përdorur. Nëse keni ndonjë recel që është shumë i ujshëm dhe mendoni që nga poshtë mund të mos të piqet mirë, 5 minutat apo 10 minutat e fundit mund ta caktoni furrën vetëm nga poshtë. Nëse harroni t'i bëni disa brima brumit dhe e fusni në furrë, siç veprova dhe unë, nëse vëreni që tarta po ju fryhet pak nga poshtë, nuk ka problem, furrën mund ta hapni sepse ky nuk është një kek dhe do t'u bjerë, është tart, pra është një lloj gurabieje. Furrën mund ta hapni dhe me majën e thikës mund ta shponi në 2-3 vende. Pasi e keni shpuar, e mbyllni sërish furrën dhe të vazhdoj pjekja. Nëse vëreni që pjesa e sipërme ka marrë ngjyrë mjaftueshëm, por minutazhi nuk ka mbaruar, atëherë do ta ktheni vetëm në opsionin me poshtë, pra me pjekje nga poshtë. Me brumin e mbetur, unë për mos ta hedhur poshtë, kam vepruar në këtë mënyrë të dashur miq dhe mbasi e kam nxjerr tartin e parë nga furra, kam futur dhe këtë pjesën e dytë.
Ju jeni të lirë t'i bëni sipas dëshirës. Edhe në kallëpin e cupcake dalin shumë të mira të dashur miq, në këtë mënyrë mund t'i bëni dhe për t'i marrë fëmijët me vete në kopësht apo në shkollë. Ja dhe e pjekur se si doli nga furra të dashur miq është speciale. Mund t'i hidhni dhe pak sheqer pluhur nëse keni përsipër për ta zbukuruar më tepër. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Siç e shikoni, është super e shkrifët dhe është pjekur më së miri. Jam e sigurt që nëse e provoni do të mbeteni shumë të kënaqur. Si çdo recetë në kanalin tim, asnjëherë nuk ju sugjeroj receta të cilat nuk më pëlqejnë vetë. Pra, shpresoj që ta provoni dhe të më shkruani në komentet më poshtë se si ju doli. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni t'i jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe miru dëgjofshim.